25 vjet më parë, pjesëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës Ilir Konushevci dhe Azir Malaj u vran në fshatin Miliskaj të Bajramcurit në Shqipëri. Vrasja e Ilir Konushevcit shkaktoi një humbje të madhe për tërë vendin, në veçanti për UÇK-n dhe shtabin e saj qendror. Iliri në radhët e UÇK-s shkroi rreshta të pashlyer në historinë kombëtare. Ishte ndërthemeluesit e ushtrisë në Lap dhe njëri ndërthemeluesit dhe mbështesit e sektorit të logjistikës për UÇK-n. Në 25 vjetorin e rënjës së këtyre heronjëve, në varrezat e Velanis në Prishtinë, u bën homazhe për t'i nderuar ata. I pranishëm ishte kryeministri Albin Kurti, së bashku me ministra e deputet, të cilët i nderuan me një minutë heshtje të rënët. Kurti shprehu mirënjohje për sakrificën e Konushevcit dhe Malajt dhe të gjithë dëshmorëve të tjerë që ranë për liri. Pjesën kryesore dhe më të madhe të ecjes politike, shoqërore në vendin ton e kanë kryer dëshmorët e kombit. Ndërkaq, neve na kanë mbetur një pjesë më e vogël, por e rëndësishme e punës, e cila bëhet mirë e mbar pikrisht duke i pasur si udhërrëfyes dëshmorët dhe martirët. Homazhe bëri dhe kryetari AK-s Ramush Haradinaj. Haradinaj ju shpreh se Konushevci i takon brezit më të artë të komandantëve themelues të UÇK-s. Ala ishte mjek, e na u bashku me UÇK-n, u bashku me Ilir Konushevcin, prej themelusve të UÇK-s, pra komandant nismetar, i cili u nda nga ne padrejqisht në Shqipëri. Ndërsa presidentja vendit, Vjosa Asmani, në këtë 25 vjetor të vrasjes e dy ish luftetarve Konushevci e Malaj, i ka përkujtuar ata duke i cilësuar si dy luftetar të pajepur për lirinë e vendit. Osmani i theksoj se ata ishin bartës kryesor të procesit të furnizimit të UÇK-s me armatim nga Shqipëria në Kosovë. Të pranishëm në këtë përvjetor ishin edhe dy familjet e dëshmorve, Konushevci dhe Malaj.